Dhe jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar dhe për të prezantuar edhe diçka tjetër bukur. Do kemi një linje direkte tani me kolegun tim Armand Murseli, i cili na flet nga Instituti Jonus Emre, i cili po organizon projektin nga mjeshtri deri tek qiraku, një projekt ky i rëndësishëm sidomos për gjeneratat e reja. Po për të kuptuar në detaje se çfarë në fakt është ky projekt, si do organizohet dhe kështu me radhë, na flet tani Armendi. Përshëndetje Armand. Po, Aida, jemi këtu në hapësirat e Institutit Jonus Emre për të parë nga afër realizimin e një projekti në moton nga Qiraku deri tek Mjeshtri, i cili ka për qëllim t'i njoftojë dhe mësoj të rinjt për përpunimin e gurit të çmuar. Këtë do t'a bëjnë një muaj radhazi përmes një kursi, ku të interesuarit mund lirisht të vinë dhe të mësojnë nga specialistë të fushës, mjeshtër të metaleve fisnike dhe gurëve të çmuar. Ashtu si që mund të shifni këtu, më thanë, nga pamjet, për momentin po zhvillohet ky kurs, ku realisht ka mjeshtër të dëshmuar nga kapali qashia, ky profesion po çmohet mjaft në Turqi dhe në vendet përëndimore, ka filluar në Shkup si pas traditës Anadol, duhet të cekur se ka ekziston një deficit për këtë zanat dhe kjo jep mundësi që të rinjt të ndërtojnë ardhmërinë e tyre përmes këtij profesioni dhe të marrin certifikata të cilat do të prezentohen nesër si profesionistë të kësaj fushe. Kursi do të zgjasë 3 muaj. Drejt tani janë paraqitur 90 kursist, grupi i parë këtë javë do të përfundoj me kursin, pastaj do të filloj edhe grupi i dytë. Duhet cekur se kursi është krejtësisht falas, ne do të flasim këtu me njërën prej kursisteve, pra është Ikra Shehabi, e cila do të na fletë për institutin dhe projektin në fjalë. Ikra, përshëndetje. Instituti Kulturor Jonus Emre nga Turqia është themeluar para 20 viteve, ku 10 vitet e fundit vepron edhe në Maqedoninë e Veriut. Pra instituti kryesisht ka një mision për njohjen e kulturës dhe gjuhës turke, por zhvillon edhe projekte për njohjen e traditave të vjetra dhe kultivimit të vlerave të trashëgimisë kulturore dhe në përmes veprimtarisë së vet në këtë drejtim, përforson marrëdhëniet vëllezërore dhe kulturore me shtetet mike, normalisht. Po, projekti si ju duke, do më thanë, keni filluar ju të jeni pjesë e këti projekti si kursistë, do më thanë, pikërisht këtu, mund pak edhe për projektin nga plasë shumë. Projekti nga Mjeshtri deri tek Qiraku është një projekt tradicional disa vjeçar që trajton temat të ndryshme dhe qëllimi është që të ruhen zanatet e vjetra në vendet ku vepron instituti dhe të përcjell traditën e vjetër të artizanatëve nga Anadol. Si vjetë tema është përpunimi i gurëve të çmueshme. Objektivi i projektit në përmjet kursit 3 mujor është që kursistët të njihen dhe të aftësohen për punimin e gurëzve dhe distribuimin e tyre në treg. Sa mendoni që ky kurs do t'ju ndihmoj që në të armen, të më thënë, të keni sukses dhe të qasën i këti profesion? Pra, unë si studente para diplomimit grafik dizajnit në Universitetin Balkanik këtu në Shkup, besoj dhe shpresoj që kjo dhe të jetë një përvoj të përpozitive për zhvillimin tim intelektual dhe material. Faleminderit. Këtu kemi edhe një kursist tjetër, në cili do të prezentohet dhe do të na fletë pak për kursin në fjalë. Përshëndetje, unë quhem Sojb Sadiku, i cili vjen nga Lugina Preshevës. Jam shumë mirënjohës për organizatën Jonus Emre Institut, e cila po organizon këtë trajnim në Shkup. Si ashtu është në bashkëpunim me shoqatën Vizioni për zhvillim dhe kooperim në Preshevë, bashkëkarisht me komunën e Preshevës. Jam shumë i njohës në këtë trajnim, sepse jemi duke ma shumë njohëri të mira. I lusë të gjithë të rinë tanë, si ashtu në Luginë Preshevës dhe me rrethin, të marrin pjesë në këtë kurs, sepse ky kurs është pa pagesë dhe ashtu mundëson pagimin e të gjithave si ushqimin dhe fjetjen. Ju, Toni, çdo ditë nga Preshevë apo
këtu për të ardhur tek ky kurs? Po, ne grupi i parë udhtojmë çdo ditë nga Preshova për të ndjekur këtë trajnim për gurt të shmuar, veçanërisht për diamante. Cilat janë pritshmëritë? Po, besojmë që pritshmëritë janë mbas këtij trajnimi të vazhdojmë më shumë gjatë kësaj lëmije, si ashtu të rrisim eksperiencat tona dhe të marrim disa përvojë për gurt të shmuar, veçanërisht për diamante. Mendojnë edhe në të ardhmen të fokusohesh pikërisht në këtë profesion? Po, besoj që po. Në mundësit janë, sidomos në Turki, për të shkuar për të vazhduar këtë drejtim. Po, besojmë që në të ardhmen do të vazhdojmë të mirëm me këtë lami. Faleminderit. Ska përse. Mesazhin nga këtu është që të rinjtë këtu të vinë pasi këtë kurs është një shans i mirë, domethënë për të përvetësuar këtë zanat i cili me vërtetë është deficitar dhe ja mundësia përmes këtij kursi që të rinjtë të përvetësojnë zanatin dhe sigurisht të ta shfrytëzojnë në të ardhmen për të mirën e tyre, për zhvillimin e tyre në këtë aspekt profesional. Aida? Falemndroj gjithashtu edhe ata që ishin në bisedë në këtë kronik, në fakt në këtë linje të drejtë për drejtë, ku treguan detajet e rreth këtij projekti për gjithë ata të rinj, ndoshta që kanë mundësi që të mësojnë këto gurt të çmuar se si të bëhen. Tani është momenti i duhur, meqense edhe pushimet do fillojnë dhe sigurisht që për të pasur një punë konkrete ose për të mësuar diçka të bukur, kanë mundësi që në këtë institut.